E tri dit pasi bërshimet ka plu anë gjithë vendin, ka reaguar edhe krytari Levizjes vetë vendosja Albin Kurti. Aj ka kritikuar qeverit që kanë odhequr në Kosovë tashën 20 vjetë, për derisa nga prokroria ka kërkuar hetime. Për gjendjen pas vërshimeve, shembjet e urave, e dëmtimet e rrugëve, këlletarive të vendosjes Albin Kurti po fajson keqë qeverisjen, si që ka quajtur në Kosovë tashë 20 vjetë. Në një postim në Facebook, Kurti ka thënë se rrugët nuk kanë qenë të shtruara si pas standardeve, kurse bligje e ljumenve janë shkatruar nga zhavori. Shiu kanë zjerë në pah edhe dështimet e keqë qeverisjes 20 vjeqare. Asfaltet me të cilin partit e vjetra duan të marrin vota u rishfaq si të ishte një i lagur. Rrugët u preshen prej shembjeve të dhejot, e të gjithë pam se shtresa e asfaltit ishte e holë dhe mungonin bazamentet si që i kërkon standardi ingjinerik. Kryetari vetë vendosjes ka kërkuar nga prokuroria të një setimet për ndërtuesit e rrugove, pronarët e gurthyesve, por edhe politikanët që kanë shpalur të ndërë të varfëruar prej shekullet të pushtimit, të plashkitur prej politikave neoliberale të pasluftës, të dobësuar prej krizës ekonomike e prej izolimit e në vitin e fundit të rënduar edhe prej pandemis, tash edhe shirat e vërshimet, shtoju këtyre edhe korupcionin, kjo është një bar shume madhe për bashkë qytetarët tanë. Ishkële Ministri Kosovës është shprejuri bindur se gjendja do të përmirësohet kur të larduajnë nga pushteti ata që u thëqen vendin për 20 vjetë.